banderolën e shpalosën në korpusin e Universitetit të Tiranës. Studentë universiteteve publike në organizimin e lëvizjes për universitetin i rikthehen protestave me kërkesat për uljen e tarifave të studimit, rritjen e buxhetit për arsimin dhe krijimin e një shtëpie botuese publike ku librat universitar mund t'i blejnë me çmime të arsyeshme. Me thirrjet për të dëgjuar, studentët marshuan drejt kryeministrisë. Unë më japë të parë gazetari, tarifa jonë është 300.000 lekë në vitë. Mua mi paguajnë pritrës sepse vetë nuk punojnë. Shtu që jam plus studia me qira, plus shpenzime të librave, nuk në mjaftojnë. Mund të rritë shumë i buxhetit sepse ka shumë para të buxhetit që harxhohen kotë. Jemi në kushte skandaloze, po vjen dimri. Duhet marrim xhupa, duhet të shtrëngohemi fort që shkojmë shkollën, ndryshe nuk bëjmë dot mësim. Studentët të mbështetur nga pak pedagog rikthehen dhe përsërisin kërkesat e tyre poshtë zyrës së kryeministrit pas 9 muaj heshtje. Në qoftë se nuk të dëgjojnë një herë, nuk do të thotë heqësh dorë nga drejta. Ne do luftojmë derisa të kemi frymë për universitetin e lirë. E para. E dyta, tashmë ne kemi arritë falë rezistencës të ngrim rritjen e tarifave. Tani ka ardhur koha që të kërkojmë uljen e tyre dhe rritjen e buxhetit të shtetit për arsimin e lartë. Universiteti, le të themi, prej tarifave të larta, prej kostove tjera të studimeve dhe të jetesës, po kthehet dal nga dal në një qendër ku, si thua, studentët nuk vlerësohen më sipas meritës, po sipas xhepit. Ne nuk kemi shpresë te kjo qeveri, ne e dim që kjo qeveri është tërësisht e korruptuar, ama dim se kjo qeveri, si çdo qeveri, ka frikë nga masa e madhe e njerëzve, nga masa e madhe e studentëve dhe pedagogëve. Ne do këmbgulim derisa të arrijmë atë masë kritike që t'i bëjmë ata, si thua, të na e vënë veshin. Bashkë me studentët në shesh ishte edhe ish zëvëndës Ministri Arsimit. Taulant Muka përsërit nga Bulevardi Dëshmorët e Kombit, atë që thotë se ja ka bërë të ditur edhe Ministres Lindita Nikola në dy javët e qëndrimit në detyrë. Unë e shikoj arsimin e lartë si një të lidur ngushtë me shkencën, e shikoj arsimin e lartë si një investim për të përmirësuar dhe universitetet publike dhe kryesisht Universitetin e Tiranës, i cili është goditur në mënyrë të flagrante në këto vitet e fundit, duke i dhënë prioritet universiteteve tjera. Pra, ka shumë ndryshime nga mënyra se si e shikoi universitetin me ministrin aktuale dhe uroj që ajo sot të dalim me një mendim tjetër, dhe ndoshta ajo dorëheqja ime ka bërë të reflektoj, por duhet ishte pasuar dhe me dorëheqjen e vet. Këtë vit akademik, studentët e quajnë një vit rezistenca, ndërkohë paralajmërojnë të tjera protesta dhe bllokim të jetës universitare.